Majoranca dhe opozita duhet ta bëjnë së bashku reformën në drejtësi. Ky është gjykimi ish presidenti Bajmir Topi, i cili kërkon që reforma është shumë diskutuar, të realizohet nga ekspertë vendas dhe të huaj, dhe klasa politike thjesht jetë në mbështetje të tyre. Duhet jetë një reformë integrale, jo segmentare, ku partitë politike vetëm duhet japin vullnetin, por aktorë kryesorë duhet jenë vetë punojësit e drejtësisë, por në ngujdën e një grupi juristësh ndërkombëtar me emër që vijnë nga Europa, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tek reforma në drejtësi duhet pa diskutim. Një akord i partive politike, madje ajo parti politike që nuk shprehet e predispozuar për të marrë pjesë në këtë reformë, duhet kuptoj që do të humbi elektorat. Dhe unë ndoj që reforma drejtësi përderisa kërkon ndryshime kushtetuese, duhet i bëjë partitë politike bashkë. Nuk ka shans që ta bëjë një parti, apo një majorancë. A e mund t'jap nuanca të reformës, por nuk mund bëjë reformë bazale. Por si pas ish presidentit, parlamenti aktual sjell pak shpresë për një reformë reale, për shkak të cilësisë së ulët të përbërjes së tij. Reformimi kryesor duhet vit tek sistemi zgjedhor. Një sistem zgjedhor që ka prodhuar zgjedhje të deformuara, si mbas akuzave reciproke që japin partitë politike, zgjedhje të vjedhura, të blera, dhe të ke fundit një parlament pastaj që vjen duke ullur cilësin e ti dhe përbërin e ti. Ky është mendimi im. Ky parlament nuk të e këtë mundësi. Për Topi, në rast se reforma në drejtësi kërkon patjetër konsensus, reforma territoriale është normale të bëhet edhe vetëm me votat e majorancës. Majoranca, edhe nëse nuk shon opozita e ka për detyrim ta miratoj, unë uroj që opozita të shkojë, të jap opsionet e veta, po tek e fundit gjërat s'mund mbahen tek. Reforma në drejtësi pritet të nisë në muajin shtator me një komision të posaçëm parlamentar. Deri më tani Bashkimi Evropian, por edhe ambasada amerikane kanë këmbgulur që ky proces të bëhet në bashkëpunim mes majorancës dhe opozitës, si dhe nën udhëheqjen e organizmave ndërkombëtar, si Komisioni i Venecias, Euralius apo edhe USB-a.